Samiti Ballkanit Perëndimor mblodhi këtë tajinte në Tiranë liderët e rajonit. Presidentët dhe kryeministrat e vendeve fqinje u takuan në pallatin e brigadave për të diskutuar mbi ecurinë e procesit të Berlinit me fokus tek ekonomia dhe situata pas pandemisë. Pas mbledhjes, komisioneri për zgjerim dhe kryeministri Rama u ndalën tek ndihma konkrete e Bashkimit Evropian në Ballkan. That is the first. Kemi një plan ambicios për investime për afro 30 miliard euro që vinë në rajon, por kjo nuk realizohet nëse rajoni nuk funksionon si një treg i vetëm. Pra, nuk ka kuptim që autostradat ndalen në çdo 100 kilometra, apo nëse trenat ndalen, apo nëse do kemi 6 llojet veçanta certifikatash për mandrat e të tjerë. Pra, ky plan do të ketë një rezultat nëse ky rajon punon dhe krijon një ambient të përshtatshëm. Procesi i Berlinit është zanafilla dhe tani jemi në kushtet kur po e zotërojmë procesin dhe shpresoj që vetë procesi Berlinit të kaloj plotësisht në duart e Komisionit Evropian me dëshirën dhe ambicien që takimi i 5 korrikut në kuadër procesit Berlinit tjetë i fundit që bëhet në formatin e drejtanishëm dhe ai viditarshëm të bëhet një format nën kujdesin e komisionit me praninë e vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe me praninë e vendeve të Bashkimit Evropian. Jo vetëm muaji qershor, por i gjithë ky vit konsiderohet shumë i rëndësishëm për integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Është muaj kritik dhe do duhet të merren këto vendime. Po punojmë fort prapa kuintave që të gjejmë zgjidhje. Presidenca e Bashkimit Evropian është e përkushtuar për të gjetur zgjidhje, e po ashtu edhe komisioni. Por është herë për të folur se çfarë do të ndodhë. Jemi të angazhuar e duam që kjo të ndodhë. Ka një ndërç mes Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë dhe sigurisht që mënyra si funksionon i tërë sistemi i zgjerimit dhe i integrimit dhe sistemi brendshëm i Bashkimit Evropian kërkon që ky ngërç të zgjidhet përpara se sa të vazhdojë procesi. Dhe në këtë moment ne nuk kemi asnjë lloj shqetësimi apo arsyeje për të thënë që ne po sakrifikohemi. Rama dhe Varheyli folën edhe për rikthimin tek lëvizje e lirë pas përmirësimit të situatës së pandemisë. Faktori epidemiologjik është kyç. Situata në Ballkan është përmirësuar. Kemi edhe marrëveshje dypalëse për certifikatat. Por me certifikatat e Bashkimit Evropian ky proces do të përmirësohet, po varet edhe nga vaksinimi në BE. Do të shohim atëherë një lehtësim në udhtim. Nuk është e këndshme për askënd, por gjithçka varet nga pandemia. Nuk është një çështje diplomatike dhe as politike. Është çështje që ka të bëjë me shëndetin publik. Në fillim të korrikut, kjo çështje do të jetë e lehtë. Brenda rajonit, por përpara dy ditësh edhe me Hungarinë në mënyrë bilaterale, kemi rënë dakord për lëvizjen e lirë në post pandemi, ndërkohë që sot të gjitha vendet i kanë paraqitur komisionerit, mbrëmjes komisionerit, Komisionit Evropian dhe Bashkimit Evropian kërkesën që karta e gjelbër digitale e qytetarit të një vendi të rajonit ton në aspektin e sigurisë shëndetësore të njihet në gjithë hapësirën e Bashkimit Evropian dhe edhe ne të lëvizim lirisht siç lëvizin qytetarët e Bashkimit Evropian. Samiti i Tiranës pritet të finalizohet me nënshkrimin e disa marrëveshjeve.